Rëfen se temat e idet kanë hyrë në brendësi të qenjes së tij të ngulitura veç mas prej gjyshërve, Mustafa Kruja dhe Stotir Gjika. Ndaj publicisti Eugen Melika ndonë se vuajti për 24 vjet persekutimin komunist edhe në emigracion, vion të shkruaj për vendin e ti, libri Shqipria në botën e mijëvjeçarit të tretë, sjell në 96 shkrime, refleksionet e ti për gjatë dy dekadave të fundit, për tema e personazhe shqiptare të huaj, si qishte dhe gjyshi i ti, ish kryeministër e firmetari i pavarësis, Mustafa Kruja. Bindet e mija janë përmledhur në këtë vëllim, që është i fundit në jetën time. Ka marrë për sipër të paraqesit atë që lidhet me vendin tonë, dhe ai shkrim i është kushtuar në veprimtarisë së gjyshit tim, që ka bërë në Kosovën, kryesisht vizitës ti në Kosovë kur ka qenë kryeministër. Dhe unë e kam tituluar Mustafa Kruja dhe Kosova e një dyshe e pandarë. Sepse me Kosovën a ishtë lidur që në rinit të ti, që në moshën 25 vjeqë, kur si sekretari për gjithësën i kërënirjes shqiptare të Shqipnis Mesme dhe Dveriut, a i ka shkuar në Kosovë për të marrë vesh me uthejsit e Kosovës në lidhje me marrë veshën që ata bënë me Turqit. Ato që kam shkruajtur unë janë të marra nga ato që ka shkruajtur gjyshi im. Dhe me që aji është konsideruar si armik i partijës, si trahtarja dheot e këndinsh. Armik i partijës ka qenë aji, nuk mund të mëhoj, se ka deklaruar vetë, por trahtarja dheot nuk ka qenë asin herë, është për kundazi, është për pjekë që në rinjën e ti të parë, të shërbej Shqipërisë. Novela Karvani i Pavarësis, autorit Aristotel Mici, frymëzohet nga një artikulli i Qemal Kara Osmanit, bashkudhëtari shpurës së Ismail Qemalit, drejt Vlorës për të ngritur flamurin e pavarësis. Autori sjell në formë letrare itinerarin e kësaj ngjarje historike, shoqëruar me dokumente dhe dëshmi të moshuarve muzeqar. Novela Karvani i Pavarësis mbështetet në udhëtimin e vështirë të Ismail Qemalit, nga Bukureshti prej Durrësit në qytetin e Vlorës. Unë jam nisur nga ca fakte dokumentare reale. Nxitjen e parë e kam marrë nga një mësues veteran, Trushi Kola nga Libosha, i cili e kishte jetuar ardhjen e Ismail Qemalit dhe të shpurës të tij në Libosh, kishte parë pritjen që i kishte bërë dhe përcjelljen drejt Vlorës. Si shtysë e dytë, ka qenë 2-3 dokumente të karakterit historik. Këto materiale edhe kujtimet e vetë Ismail Qemalit më nxitën për të dhënë linjën historike të novelës. Por, në novelë kam edhe një linjë tjetër imaginare. Të tregon një djalosh, muzikar, Bushi Furka, i cili që marrë me zorë në ushtrinë turke. Një ditë vjeshte, Bimbashi, mlodhi taborin dhe u dha urdhër që të nisen për të bërë pritë të edumejnë Shkumbinit, Semoni dhe Vjosa, sepse aty do të kaloj një person që i ka dalë dore dovletit, që e kjondisez dhe kjo quhet Ismail Qemali. 12 vjeçari Delfin Shehu jeton me gjyshin e nënën e ti, ata bën një jetë të thjesht në shtëpinë e tyre në breg të detit, derisa një dërkuc i vogël do të ndryshoj katërsipisht jetët e tyre dhe të komunitetit që i rrethon. Libri Robi i AMX-23-4G, përmes rrëfimit të pasur të shkrimtarit Viktor Sanosinaj, në informacion e fjalor, fton vogëlushët në një aventur të papërsëritshme, ku në rrjet të leximit dalin në sipërfaqe vlerat më të bukura humane dhe mesazhe edukuese për familjen, shoqërinë, arsimin e natyrisht mbrojtjen e kafshëve dhe të mjedisit. Protagonisti kryesor, që është një djalë në klasë të 6, jeton me nënën dhe me gjyshin, sepse ja atje ka braktisur. Gjyshi ka një shpinë të vockël të vjetër në breg të detit, gjyshi është peshkatar. Edhe për të mbështetur financiarisht familjen, sepse ajo barka e peshkimit dëmtohet dhe nuk punon më, ata pjesën e prapme të shtëpisë kur rrisin ndërkuc. Dhe këtu vjen kjo krijesë e çuditshme, lind një ditë bukur me diell, dhe djali njihet me të, sepse që në lindje, pas një jave, ai fillon flet, ndërkuci fillon flet gjuhë të rrjedhshme, të kuptueshme, dhe këtu fillon çudia.
Bora Minga debuton si autore me vëllimin poetik në Të dy dhe Dashuria. Në vargjet e saj ajo shkruan për ëndrat vajzërore që thuren, por edhe mund të thyen në këtë qytet, për dashurinë e parë, por edhe për një sër fenomene sociale, duke ruajtur sinqeritetin në rrëfim. Me butësinë e fjalës së saj, autorja e re tregon të ketë lëvruar dhe terrene më të vrazhda, si ai i politikës, me kandidaturën e saj në Këshillin Bashkiak të Tiranës, e pse jo, studentja e drejtësisë do ta shikonte veten në të ardhmen si një politikane poete. Frymëzimi dhe inspirimi vijnë normalisht nga ngjarje që kanë ndodhur apo ndjenja që ne i kemi. Çdo njeri ka ndjenja të fshehura brenda vetes që nuk i flet me njerëzit dhe normalisht dikush që krijon diçka apo që shkruan e shpreh atë gjithmonë e hedh në flet. Letusi librin do ta shohë si një pasqyrë ku do shohë veten dhe përjetimet e veta emocionale se besoj që të gjithë njerëzit i kalojnë këto faza të jetës dhe këto ndjenja një herë. Kandidatura ime për Këshillin Bashkiak ka qenë në zgjedhjet e majit 2023. Eksperiencë shumë e bukur normalisht, shumë e vlefshme, njeh njerëz të rinj, takon pafund të rinj, moshatar, njerëz më të mëdhenj, dëgjon problematika apo mendime që si ke dëgjuar ndonjëherë. Artistët në fakt janë politikanët më të mirë. I përjetojnë gjëra ndryshe jo si të gjithë njerëzit.